Mirdita, këtu e kudo ku jeni, shqiptar të Greqisë, nga Tirana, Korça, Berati, Elbasani, Gjirokastra, Durrësi, Shkodra, Vlora, Kuksi, Thjeri, Lezhë, Dibra, Kolonja, Mirdita e Malësia, e gjithë Shqipëria. Kalimera, Athina. Një përqafim për çdo birë nëne që fletë Shqip në këtë vënd, për çdo motër vlaj, për çdo baba fëmijësh, e bashkëshort gruaje që kanë ardhur apo po e ndjekin këtë kuvënd nga të katër skajet e Greqisë, për të ndarë rrahje zemre që këndojnë dhe vajtojnë në Shqip dhe dashurojnë gjithashtu në gjuhën tonë të bukur, e cila na bën bashk në ndjenjën e përkatësisë dhe të krenarisë shqiptare. Miq, motra dhe vlezër, sa herë vë këmbën në Greqi, më vjen i menjëhershëm mendimi kohës kur perdja e hekurt e komunizmit ra dhe papritur kuptuam se ishim të gënyer, se ishim të varfër e të pangrën, se ishim të vetëm në një botë tmerrsisht të madhe që as e njihnim e as na njihte. Atëherë Greqia shi një ynë shekullor me të cilin shpesh kishim ndarë fate të përbashkëta, shpesh bukën e munguar, po dhe dashurinë edhe plumbat, u shfaq pas asaj perdeje qoruse si toka e parë, matan humnerës së krijuar prej Shqipërisë dhe botës së lirë. Krah grekësh, fisnike dhe mërgjër, u zgjatën kur ne u shfaqëm në këtë tokë e ndanë me ne bukë e krip, psomi e nero. Vjetra mira, histori suksesi, hodhën farën e tyre në atë ribashkim fatesh, ku pati dhe frakturat shumta, e të dhimshme nga përplasjas një dalgë në fytyre një të panjore, hia një simbioze që shfaqe në të gjithë perëndimin ku emigranti ishte si fillim një kriminel dhe këtu në Greqi krimineli ishte si fillim një shqiptar. Fërkime dhe keqkuptime, mëri të vjetra dhe sapë të reja, në kufirin dikur të heshtur mes Greqisë dhe Shqipërisë, nisën të riluajnë si në një plak të shplurosur gramafoni kërcitjet forta në ngjilpërën e mërive të reja të ngritura mbi hesapet vjetra. Pjesa tjetër është historie një ndryshimi kolosal, epokal. Sot ajo plak gramafoni vazhdon të rotullohet her pas herës, por kërcitjet e gjilpërës së gramafonit nuk i kalojnë më dot koridoret e politikës së ditës dhe gjinkallat mediatike nuk i amplifikojnë dot ato kërcitje. Përtej orarit, kur dhe ushqysit e gjikallave mbyllin qepenat e dyqaneve të lajmeve online dhe shkojnë në shtëpi, ku janë shqinë të mirë me shqiptarët në çdo lagje e rrugë të Greqisë. Shqiptarët e Tiranës, apo korçarët e Athinës dhe Celanikut, shqiptarët e vjetër, e të rinjë të Patrës apo Pargës, Korfuzit apo Paramithis, dhe grekët e lindur e të rritur këtu, ndajnë sot gotën e Uzos dhe Trakisë, dashurojnë me këngët e Dalarës dhe Pariosit, të Eleni Furerës, Dua Lipës dhe Elsa Lilës dhe valzojnë greqisht zembegikon. Duke ju par juve këtu dhe ata dhjetra qindra mira shqiptar të tjerë të Greqisë që i kanë sytë sot në këtë sal, e shqiptarët ku do janë, kjo sal e cila u bë një dit, një fortes, që do merej as do jepej, më vjen të bërtas, o Zot, sa shumë ka ndryshuar koha e shqiptarve dhe e Shqipërisë. Të dashurit e mi, ndryshe nga Majlinda dhe Romina, lidhja e trungu tim familjar me Greqin, kalon për mes delit suljot të nënës time të lindur në Tiranë.
një deg familjeje shqiptare e besimit musliman, që si shumë të tjera në atë kohë krijimit të shteteve tona, luftoi e u shpërngul në skajin më jugor të Shqipërisë, aty ku kloni ndante të dy vende tona. Nëna ime u martua me babain ortodoksi që janë martuar dhe kanë lindur fëmijë, një pafundësi shqiptarësh për të cilët as feja e as origjina etnike nuk kanë qenë kurrë pengesë për t'u bashkuar në fatet e tyre. Në këtë hapësirë ku gjeografia dhe historia shpesh janë bërë barikadat e politikës kundër popujve dhe prirjes së tyre të natyrshme për t'i kapërcyer kufijt, për dashurinë, për punën, për tregtinë, për kulturën, për dijen, për dëshirën për ta jetuar jetën plot pasion e vrull, siç bëjmë ne ballkanasit, si pak kush tjetër në këtë kontinent të bekuar me emrin Europë. E di që sot jeni mbledhur kaq të shumt për të dëgjuar fjalën e dikujt që rreth 25 vite më parë ishte emigrant në Perëndim. Ai sot është kryeministri i vendit tuaj. Kryeministri i vendit tuaj, një vendi ku natyrisht ka ende plagë për të shëruar dhe rrugë për të bërë deri në sheshin e flajmuve të bashkimit evropian. Por ma mjafton të mendosh se çfarë marrëzie ishte kur ju ikët nga Shqipëria e deri pak vite më parë që ta mendoje se vendi ynë do të bëjë magneti i më shumë se 10 milion turistëve në një vit, ndër të cilët edhe grek sa të duash për të kuptuar se si është kthyer bota përmbys. Sot, kur shqiptarët që duan ta sprovojnë veten në kërkim të më shumë mundësish se sa ata shohin në shtëpi zgjedhin në Shqipëri zgjedhin tikin, kjo përmbysje është gjithashtu edhe lajmësia e parë e një ftese deri dje jo bindse për kthim, të atyre që kanë kursime për t'investuar në bastin e sigur të Edi Ramës dhe shqiptarve që kanë zgjedhur të rrinë. Shqipëria e sotme nuk është ende vendi ku kush kthehet e gjen të shtruar rrugën, po është pa diskutim vendi ku kush kthehet me dijen, aftësit, eksperiencën dhe kursimet e punës në emigracion, i ka të gjitha për t'ja hapur vetes rrugës në një copës Europe në formim e sipër. Ju po vini në fakt gjithnjë e më të shumt për t'a parë i takën tuaj, kur do që mundeni, dhe shumë prej jush kur vini i vëzhgoni mençurisht shtigjet e mundësive të rikthimit. Shqipëria po bëhet, miqtë e mi, po bëhet më e zonja, më e fort, më e hapur për të gjithë njerëzit që duan të bëjnë diçka me hiret e saj, duke investuar në shtëpitë e të parve, me pjellorinë e saj, duke prodhuar nga toka e të parve, me dijet e saj të reja, duke ngritur celula për të shfrytzuar teknologjitë. Dje ishit ju që e mbajtët Shqipërinë me bukë. Sot Shqipëria mund t'ju mbaj juve duke ju ofruar mundësitë e saj të reja. Por gjithsesi, fal ju sot, ka ndodhur mrekullia, sepse ju që jetoni këtu me kokën lartë, respektoheni për punën tuaj, jo vetëm s'keni më siklet të thoni emrin shqiptar, por keni dhe kënaqësinë të dëgjoni kur grekët thehen të habitur me vendin tonë. Ju e keni bërë Shqipërinë më të madhe dhe më të fortë. Sot nuk ka Shqipëri vetëm në Shqipëri,
dhe krenari vetëm për Shqiprin, po ka Shqipri edhe këtu, si një herë e një kohë, kur në këtë vënd flitej Shqip nga të katër anët dhe Shqiptarët ishin pjesë krenare e jetës e Greqisë. Ndryshimi me atë kohë është se sot Shqiptarët e Greqisë janë një nga pararojat e Shqipërisë sa antarësuar në Bashkimin Evropian. Njësoj si Grekët, ju i përkisni tani më, jo vetëm me zakon, por edhe me ligj kësaj familjeje, të cilës së shpejti do t'i bashkohet edhe nëna jonë Shqipëri. Duke ndjekur gjurmën tuaj, shëmbullin tuaj, fuqin tërheqëse të suksesit tuaj. Kujtoja se palestra e parlamentit mi kishte neutralizuar për gjithnjë ato emocionet e herëve të para në podiume. Po tani që fjalës time erdhi fundi, e më duket ja dola deri diku ta përcjell, ashtu si çdesha, mund t'ju rufem që mbrëm s'kam vën gjumë në sy. Dhe sot me këtë pamje fantastike dhe emocionuese, e kam të vështirë të flasë mëtej, sepse kjo sallë, ai flamur, kjo bashkëtesë dhe këto duart rokitje flasin vetë për ju dhe për atë që ju i keni bërë. Ju jeni krenaria e shqiptarëve. Edhe njëherë, faleminderit nga zemra, efkaristo parapoli shqipet e Athinës dhe të gjithë Greqisë. Një përqafim të madh për secilin nga ju dhe një urim nga zemra që të gjitha të mirat të prinë familjeve tuaja. Rrof Shqipëria!